Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar gazetarja Gerta Banushi, do të diskutojmë për situatën në rajon, por jo vetëm, do të largohemi edhe pak nga rajoni, do ta nisim në fakt me një zhvillim, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Do ta nisim me një zhvillim i cili ka tërhequr shumë vëmendjen javën e kaluar. Në fakt, ka disa kohë që diskutohet. Her pas here edhe opozita në një nga argumentat e saj kundër qeverisë është pikërisht kjo gjë që thotë që largimi shumë i madh, krimi, korrupsioni po bëjnë që vendet të rishërtojnë edhe një herë regjimin e vizave të Shqipërisë. Por ka pasur sinjale konkrete nga ana e Hollandës javën e kaluar. Çfarë po ndodh me këtë çështje, sepse duket se është një nga ato zhvillimet që gjithmonë më shumë ka të reja. Sigurisht, Hollanda javën e kaluar pati një debat parlamentar ku në parlament u thirrën ministri i jashtëm Stef Blok dhe ministri i drejtësisë, i cili ministri i drejtësisë pak kohë më parë pati dhe një vizitë zyrtare në Shqipëri. Tema e diskutimit ka qenë rivendosja e regjimit të vizave për qytetarët shqiptar, pasi është vërejtur vitet e fundit një rritje e madhe e kriminalitetit në Holland, një shifra të cilat janë të konfirmuara nga policia e shtetit, sidomos në Amsterdam dhe në Rotterdam. Kriminalitet dhe biles po të hysh në faqen e parlamentit, do të shohësh që mocioni të cilin kanë prezantuar disa deputet të disa partive në parlament, bëhet fjalë për mafian shqiptare. Është titulli i mocionit si do të arrim ne të mbrohemi nga mafia shqiptare në Holland, ku citohen dhe burime të policisë sipas të cilave shqiptarët vitet e fundit janë ata të cilët sjellin kokainën nga Amerika e Jugut në Holland. Kryesojnë bandat. Kryesojnë, bëhet fjalë për krim të organizuar, banda të qarqeve kriminale në rrjete ndërkombëtare dhe sidomos dhe i mëshojnë dhe faktit të pastrimit të parave. Mirë po nga ana tjetër, në këtë interpelancë, ministri i drejtësisë u shpreh qartë që nuk ka një lidhje të drejtë për drejtë midis krimit të organizuar të bandave shqiptare me rivendosjen e vizave. Është një detyrë, duhet të ketë mekanizma të tjerë mbrojtës dhe parandaluese brenda vendit, brenda Bashkimit Evropian. Pra rivendosja e vizave Schengen për shqiptarët në zonën Schengen nuk do të ishte mekanizmi i dur dhe i përshtatshëm, pasi sigurisht që do të penalizoheshin të gjithë qytetarët shqiptar. Por pritet që për këtë mocion të cilën e kanë kërkuar dy partitë të cilat kanë shumicën parlamentare në parlamentin holandez, pritet nesër të ketë një votim diku nga dreka, të shohim se si do të votohet, por... Është i rëndësishëm votimi aty? Dhe se çfarë do të pas votimit? Pra, nëse këto dy partitë të cilat kanë shumicën në parlament, nëse shumica parlamentare voton, atëherë e para jepet një sinjal i qartë Shqipërisë për masat që ajo duhet marrë. Dhe në legjislacionin e Bashkimit Evropian thuhet qartë që një vend i vetëm nuk mund të vendosë regjimin e vizave. Është vetë Këshilli i Ministrave i Bashkimit Evropian i cili vendos në unanimitet për, siç vendosi për heqjen, ashtu vendos dhe për rivendosjen e vizave. Hollanda mund të kërkojë që vetëm për Hollandën qytetarët duhet pajisen me vizë për shembull, apo jo, duke qenë pjesë e zonës Schengen? Duke qenë pjesë e zonës Schengen nuk mund të vendosë e vetme. Është pak a shumë siç është vepruar kohët e fundit, kemi dëgjuar shumë për Brexitin, për shtyrjen e afatit, as edhe një vend, Gjermania mund të dojë, mund të mos dojë, Franca mund të dojë, mund të mos dojë, u vendos shtyrja e Brexitit deri në fund të tetorit në mënyrë unanime nga gjithë vendet anëtare. Por sigurisht që nuk është një lajm i mirë për Shqipërinë. Dhe ministri i jashtëm në atë interpelancë tha që e kam të pamundur, e shoh të pashpresë tek Brukseli të vendoset regjimi i vizave, sepse Bashkimi Evropian mendon që Shqipëria sot 8 vite apo 9 vite pasi ka hequr vizat i plotson të gjitha kushtet për të patur liberalizim vizash. Është e pamundur dhe është e pashpresë, ka thënë shprehjimisht. Por nga ana tjetër, penalizimi mund të jetë i sinjaleve, sepse ne jemi dhe përsëri përpara
çeljes së negociatave dhe Olanda na e dha një mesazh vitin e kaluar. Por në legislacionin e Bashkimit Evropian, në aki shprehet që jo vetëm që nuk mund të vendose vetme, por duhet të ketë masa mund të penalizohet në raste në qoftë se ky vend, në rastin ton Shqipëria, nuk bashkëpunon. Për shembull, në rast se do të ishte argumenti kryesor azil kërkimi, nëse në Shqipëria nuk do të bashkëpunonte për të frenuar azilantët shqiptar ose për t'i rikthyer ata për riadhesimi, për deportimin e tyre, atëherë masat mund të ishin akoma më shtrënguese. Ka shumë rëndësi dhe se si bashkëpunon Shqipëria. Mirë, e kuptojmë, po, do të thënë, Shqipëria është një moment shumë të rëndësishëm tani, sepse ne në qershor presim një përgjigje nga Brukseli zyrtar për çeljen e negociatave, ku shumë i rëndësishëm është vendimi i secilit vend antar, ku Holanda është një nga ato vende. Ti përmendë pak më parë që ata kanë qenë skeptik edhe vitin e kaluar, dhe kanë qenë një nga ato vende që ne duhet lobonim shumë për të bindur që ne meritojmë për çeljen e negociatave. Nëse ata votojnë pro, është një sinjal negativ për Shqipërinë, për qershorin? Sigurisht që është një sinjal negativ. Sepse nëse ata na kërkojnë regjimin e vizave, imagjinoj se ç'mund mendojnë nëse meritojmë ne apo jo të jemi pjesë. Nuk është hera parë në fakt që Holanda hedh ide të tilla, në parlament është diskutuar dhe në 2017-ën, por nga momenti që nuk u diskutua vjet fakti i krimit organizuar të shqiptarëve përpara çeljes së negociatave dhe po diskutohet sot dhe në parlament dhe në debat, deputetët të cilët e kërkuan patën këtë mocion, këtë kërkesë, artikuluan që në një farë mënyre që Shqipëria nuk e thanë shprehimisht që rrezikon çeljen e negociatave, por thanë mos harrojmë që Shqipëria është përpara çeljes së negociatave. Pra, është diçka betet për të parë nesër se si por duke qenë sepse që janë të paktën dy partitë të cilët kanë shumicën parlamentare, është një vendim i cili nuk është për të patur panik sepse nuk vendose vetme, por sado vendime që mund të marrë dhe një votë e vetme ka ndikimin dhe rëndësinë e saj. Mirë, ndërsa Holanda ka problemin me ne, me krimin organizuar, Gjermania duket se ka probleme me migrantët? Gjermania ka vitet e cila ka përforcuar kufit e saj me kërkesat vazhdueshme për të përforcuar kufit e jashtëm Bashkimit Evropian. Ajo ka përforcuar prej disa kohësh kufirin e saj me Austrinë dhe duke qenë se fluksi nuk ka qenë ai i madh i masivi që ishte dikurshëm, pritej që kjo të ndërpritej, por ministri i brendshëm gjerman Seehofer i ka dërguar një letër Bashkimit Evropian ku i kërkon një shtyrje deri në mes të nëntorit të përforcimit të kufirit me Austrinë dhe një nga arsyet është pikërisht itinerari i rrugës ballkanike, dikur i njohur për karavanin e gjatë të flukseve migratore të ardhura nga Greqia si vend antar për të shkuar më pas. Ndoshta ky vendim është marrë dhe pas incidenteve që kemi patur në Greqi të disa refugjatëve që nuk ishin pak në fakt dhe ishin të dhunshme, të cilët donin të kalonin kufirin, të shkonin në Maqedoninë e Veriut dhe më pas për të vijuar në Europën e perëndimore, kryesisht në atë të Veriut. Është një masë e cila përsëri tregon që duhet Bashkimi Evropian kërkon kontroll, kërkon të vendos mekanizma të tjerë shtesë përforcues, dhe Danimarka, dhe Suedia, dhe Franca kanë bërë pak a shumë kërkesa të ngjashme Bashkimit Evropian. Shohim një përforcim të kufive në vendet kryesore të Europës. Shpresojmë dhe arsyeja e vetme është kalimi i paligjshëm i kufirit. Në raportin që Gjermania i çoi Brukselit zyrtar, theksonte që 5 muajt e fundit rreth 1000 persona në muaj kalojnë kufirin në mënyrë të paligjshme, vetëm kufirin nga Austria në Gjermani. Dhe nuk është vetëm Gjermania, që ka dhe vende të tjera të cilët kanë... Ka dhe vende të tjera të cilat në forma të ngjashme i kanë bërë kërkesë Bashkimit Evropian për një shtyrje të kontrollit të përforcuar në pikat e kalimit kufirit. Në atë kufi që faktikisht nuk ekziston. Në Gjermani pas 2 javësh pritet që të mbahet një takim shumë i rëndësishëm për ne, për vendet e Ballkanit. Një takim mes liderave kryesor. Sigurisht ka qenë kancelarja Angela Merkel dhe presidenti i Francës Emmanuel Macron, të cilët vendosën që të ulen në një tryezë me bisedimesh në Berlin,
konkretisht në datën 29 prill, ku kanë konfirmuar pjesëmarrjen presidenti Thaçi, kryeministri Haradinaj, presidenti Vučić, pra do t'jenë të ulur në një tryezë, dhe ftesa ishte dërguar dhe kryeministrit Rama. Vision Plus ka mësuar që kryeministri Rama ka marrë ftesën dhe ka konfirmuar pjesëmarrjen. Sipas dhënësit të kancelares Angela Merkel, do të diskutohet kryesisht për dialogun Kosovë-Serbi. Kosova ka diskutuar, nuk janë shprehur optimist që mund të gjendet një zgjidhje për dialogun, edhe presidenti serb Aleksandar Vučić nuk është shprehur optimist. Gjithmonë në mes ekziston taksa 100%, e cila i ka larguar goxha bisedimet. Kemi muaj që nuk kemi takim mes Kosovës dhe Serbisë. Do të diskutohet edhe për taksën. Roli i Shqipërisë në gjithë këtë tryezë? Nuk do të jetë në vetëm këta lider, do të ketë lider dhe nga Slovenia dhe nga Kroacia dhe të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini e të tjerë. Do të jetë dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, ende nuk është zbardhur agenda, nuk dihet se cili do të jetë roli i kryeministrit Rama. Do të flitet për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe kryeministri shqiptar do të flasi për Shqipërinë, apo do të jetë e përqendruar vetëm në dialogun Kosovë-Serbi dhe rolin që do të ketë Shqipëria në këtë dialog, në këtë proces. Mirë, ndërkohë situata në Kosovë pas një lajmi të tillë që do të ketë një tryezë shumë të rëndësishme në Berlin, Kosova duke dhe qetë vazhdon me taksën e saj, Maqedonia e Veriut me zgjedhjet, me fushatën elektorale. Maqedonia e Veriut vazhdon me fushatën, tashmë liderët antar të qeverisë të Maqedonisë së Veriut kanë shprehur që tashmë në qershor janë jo vetëm që janë optimist, por kanë vajtur në një fazë të dytë duke diskutuar që vendimi i qershorit do të gjejë zbatim për cilën e negociatave në muajin dhjetor në Maqedoninë e Veriut, ku do të bëhen dhe takimet ndërmjet qeverive dhe me sa duket Maqedonia e Veriut po fillon ta konkretizojë dhe të marrë hapa teknik dhe konkret për çështjen e çeljes së negociatave. Nga ana tjetër kemi një garë presidenciale të cilën javën e ardhshme presim të jetë faza e parë e zgjedhjeve ku janë 3 kandidat, por Maqedonia nuk është e ftuar në samitin e Berlinit. Pra nuk konsiderohet më tek vendet ku ka gjëra për të diskutuar dhe për të zgjedhur në tryezë. Pret e qetë, ka takime mënjan, kishin takime në Berlin javën e kaluar, ka takime të cilat nuk janë më në të njëjtën rrjedhë me Shqipërinë dhe me Kosovën. Greqia nga ana tjetër? Greqia patëm takimin mes kryeministrit Rama dhe kryeministrit Tsipras. Zyra e shtypit e kryeministrit tha që u fol kryesisht për çeljen e negociatave, falenderon mbështetjen e kryeministrit Tsipras në këtë drejtim për bashkëpunimin ekonomik e të tjerë, por nga zyra e kryeministrit grek Tsipras u shpreh qartë që kriter kryesor është e drejta e minoritetit grek në Shqipëri, shfuqizimi i VKM-s së famshme 172. Cili është fati i VKM-s në këto momente? Në këto momente, sipas burimeve të qeverisë greke, pritet, është premtuar në takim nga kryeministri Rama që do të bëhet ky shfuqizim dhe shumë shpejt në këtë javë që po vjen do të botohet dhe në fletoren zyrtare. Dhe kryeministri Tsipras në fakt këtë kërkonte, për këtë u tregua, le të themi, agresiv në samitin e Bukureshtit, ku e kemi thënë pati 2 qëndrime të ndryshme. Ndërkohë, po me çështjen e negociatave, çfarë ndodh midis Shqipërisë dhe Greqisë? Ai grupi famshëm me 2 ministrat e famshëm, detajet që për marrëveshjen që do të bënin. Nuk ka se dhe një gjë konkrete për çështjen e... Ka kaluar shumë kohë, thamë që do të zgjidhim çështje të cilat kanë 70 vjet që mbahen ka shumë gjëra të cilat duhet diskutohen. E para, për ligjin e luftës nuk po diskutohet më asgjë. Nga Greqia jo, por dhe nga pala shqiptare kohët e fundit nuk po shohim që të artikulohet më si një nga pikat e agendës. Pakti detar ende nuk është mbyllur, marrëveshja e misis, pakti misis midis 2 vendeve ka kohë që nuk është në fuqi, duhet të vendoset një pakt i rimisie, por mendohet
ka zëra që kryeministri shqiptar do të zhvillojë në fillim të verës një vizitë zyrtare në Greqi, të shohim, më mbetet për tu parë, janë thjesht sinjale të vogla që vijnë nga media dhe nga qarqe të ndryshme, mbetet për tu parë se si do të zhvillohet. Ndoshta kryeministri shqiptar është i përkushtuar tek çështja e çeljes së negociatave, kryeministri grek në këto momente çështja e minoritetit dhe ka 3 zgjedhje Greqia këtë vit, 3 fushata zgjedhore, po përqendrohet, ka filluar avash të merret me fushatën zgjedhore. Të shohim se si... Se duket se me largimin e ministrave të jashtëm se nga ana e Shqipërisë, ashtu dhe nga ana e Greqisë, u shuan edhe këto zëra për marrëveshje... Nuk janë gjëra që nuk janë bërë publike, por ministri jashtëm në detyrë Gencakaj është takuar me ministrin e jashtëm grek Katrougalos, Yorgos Katrougalos, në samite, në takime të ndryshme që kanë patur. Nuk është bërë e ditur se çfarë është diskutuar dhe se në çfarë niveli dhe në çfarë faze janë bisedimet, mbetet për të parë se si do të vijojë më tej. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Dhe për mua, faleminderit. Ne do të ndalemi tani në një hapësirë të shkurtër reklamash, më pas do të diskutojmë për situatën politike në Shqipëri, me mua do të jetë nën kryetari i Partisë Demokratike, zoti Edmond Spahon. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.